Okej. Okay. Sot do flasim sa tolerant jemi ne shqiptarët. Tolerant. Sa reklam të bukur kemi për tolerancën, po kur zbret puna në realitet, jemi si jemi ne. Atëherë është historia e një zonje të nderuar e cila është e besimit musliman. E para në portal dhe lajmëruan që është liruar vend në kopshtin numër që ishte numër 2 këtu në Tiranë. Kur vajti atje, drejtoresha e pa me shami, pa të mbuluar. Po. Jo, tha, ajo që do ditë të pension, tha, do... Jo, nuk do dali, tha. Jo, nuk na fe. Ja. Nuk na fe që ishe mbuluar. Po. Nuk do dali, ajo... Nuk do dali para, po të telefonon ke institucioni i diskriminimit, po ato ditë e marrin telefon, ajde, ajde, se do dalin pension, ajo. Me të lutë mem. Ishe pse merrin telefon, po të thoje. Për te i kësaj, merë raport sepse zonja që ankohet, sepse ka djalin të smurë, fëmijën e vogël me azëm, edhe morë një raport tre ditorë, qëtun, djel dhe të hënë. Ditën e hënë, kërsishte, i ngritë një akuzë, këtë të requr veshin një fëmije. Para lajmërim për përjashtim, më falë mojë ti, zonja drejtoreshe që jeni atje, thotë, për nuk kam qënë, kam raport. O, u, ke fillu të marë shumë raportet, ne tu ke ne nuk lejon raportet. Po e ka marrë nga shteti raportit. Ja, ja. Hajde shi lutem. Edhe mo, kështu edukatorë të martuam me fëmijë, mos na hajdeni mo. Hajde, hajde të shi. Dum gota beqare të reja që s'kan shumë problematikash. Kështu ka qenë kërkesat për sekretare, nuk e di për edukatorën. Jetë e re, e fort, e bukur, mos kemi kështu. Hajde. Edukatore nën me fëmijë. Hajde të shi. Po çat bëjnë këto nonat me fëmijë? Ë? Që ju të lush mend, qëndroni aty.